Ducri, mi hai fatto profilo. Pas për shëndetje ekipi për dhe jeves, lobet, një Ako dikoj. për dhe jeves, adhuran. Falinderit, falinderit, qënë. Allah ju shpërblerë, gjithë dhe. Falinderit për E ju. mua, zëmë të Ani një? shkrej. E mua, zëmë të një, adhë zë bobi na? Ti s'përrin mirë, bacë. Ti veç gjurëm. Po bre me të qëtu me të kohë A, lidhi, lidhi, lidhi. Sa të më rëndorë, vlo, ku? Lidhi, lidhi. Jo, dhe mu së përmanë me të kohë, asë kur gjonë. Ja, bishë, bëndi. Jo, bëzhazim. A keni rënd të kusit? Qka? A keni rënd të kusit? Që është rënd të kusit? Më meni me bobe në Qa të është me fola në shtë fola kusit? Gjendë. Kora kusit, ne, sigurisht ka Jo me rën, ka thonë kjo, rën kusit, kusit. E qa Jesh në kukusja, kështë... ku rojnë kukusja? Jo, roj e kukusit, dhe i qurë, rën, rën. E qëkohër të ata E rën? qa rën? Po nuk e di, më e kyve të ka shru këtë? Nuk në të në juve, vjen në Një me minjerë. vëndu. Farkusia. Zdimëre, qatë i gjuhën e rënë, që është rënë? Ju përshëndes, briki edhe na të përshëndesim. O, be më të shtu me skuja, Ah! Ron kusit me nzo kusin. A, Me të përshëndet me shtorën malësore kusit, një. shtorën kusit. Malësore, o ka të përshëndet, ku nota jeme. Përshëndetje, bu kënotën e mire kishe. Të ta kumpon, e këmë e mire zuja. Kësi Arushës, që më kësi e që akini më Që rështu, kësi Arushës? që akini më rështu i gni Amër bas! palëri. O bas! Qaja ju ka doli rëbi ojri për rëbi i këtina që shka me doli se? Nuk i dihet lotëri e sopi, malësore lotëri e sopi. Unë s'ko më martu kurrë. Unë s'ko më martu hesh. Ma ne më mësu martu. Hesh du martu. Në të roftë mirë mësu martu hesh. Dihet kur në të mbjen mirë. Eee. Kur që dhjetë? Isholla e bjen zotë ma... Ta? Isholla e bjen zotë e hanë me lukë dë kote, nësa. Kush më hongë me lukë dë kotët? E ba loj, kam lukë dë kotët. A besën me sure? Kështë të ka dhe. Dhe që kam lukë, po kam me pirone, me thike, me keti kam që ta. Që e të është të ka dhe. Se ma ljugën e dukotit. Që ma me pirun. Ku ma thika. Dhe thika A dhe ku gjenes. zhjim pëmonja? A, jo! Ja si mojnë në kushin, në mojnë bojnë. Dhe në fajnë. Fajnë ma vjetë. Sa i ma vjet, qysh kuptimin sa i ma, sa i gota? Për... 90. Mashallah. E Këtë, so kima i kici tash? 120. U kur kjo me rohe lëhë? Në vë një 29, 28 kila me he, me rohe një qenë dhe bëllë. Unë Ndekte. s'du mu anku, për so kila i kam, s'du mu anku. Se së so kje, e, mos bu ma i gore me mu? Mo më në zbëjnë, së mu ne i gore me mu? Ai. A unë 30 kila i kam me i hek. Unë edhe 30 du të me i hek, se... Po ne so i kom posë me nësore. 200 dhe pas. 260 të shtotë. Mos më jopë edhe dy. Mashallah. Jo, po mashallah, po. Dhe du të milon ka pak gojës, me të milon fort më u lasdru. Vëllohi, poli ju e sot dhush, po mere. Boja u budalit, qka t'i jash Që e ma i sura, gjumë. dhe më t'a kallëtu që t'ma hitës që e kom së të zhvesh, që e kom t'ma hitës, dhe më thonë që mu më karo, jo t'a mënë, po më gush më karo. Që e ta shë mbjen ma i që ke ma i që.
Jo, nam, nam, jizaj. U mirë. Ramush, vërtet ke vëllo. Po vëlla kam vëllo, i kam dy vëllozën. Ti po deva të më vëzën e du si popën të më popën nuk andoj. Njo, një vëllo të njëm që e kinë TikTok, a i tjetëri as Dela? Ja, a i nuk bën TikTok, a i është, a i është të, është ma, nuk jashtë TikTok u të. A i është në Austrije? Ato veç kështu kërta morëm nga me zërme me doa një vetje, ja mo, mo, por mo, mo, më vajtë jetë. Edhe onë, prej familje në gotë e kam kështu që rrinë privat. Jo, onë e vishë vlonë e kam se merën me TikTok, kështu se... Ta që ishtë... Edhe onë e vishë... Edhe onë e vishë një vlonë, jo në TikTok. Ta tjerë ta se rritë e sociale dhe s'ka. Sa mirë ju majtësore? 11. Sa? 11. Rëzishtë ta? Jo, adin, jo valo, ju bërnej sen. A më nëjna 8, adin, më më duke të shumë. Adin? Kërë më thë një vajtë më të në atin metë, sa? Jo, s'ka s'ka më të ranon. Më valo, 11. Jo, shumë na te i për. Fakti shumë, e pasaj, a po bëjt ka të olli bëg, se... Po, të një herë ka një tu në përsejra, e... Po, po, s'ka po se me buhaj. Na që bojna sejr, e milën spesa për ligjora për shumuhen. E që ashtë? Po, po, për shumuhen në sejra, ju. Po, të nërë janë shumë mund, se i raton. Për pore, s'ka pos dritë e ka pos lomë. Po, s'ka marakli, mi marakli. S'ka pos dritë, për s'ka marakli. Ja, Allah, më dujnë që po më marakli, se. Ka më bon. Ka të jo, po, se të nërë janë ka lomë, pa të si... Si fry, ke t'i kush lomë, pës mo, pa të. Ki për këturi të zi. Të rritë zi. Po valoj për një. Dhe një njërë të. Ke malë për shumë. E së ma për një. Kërë pëse unallë? A pëse unallë, kjo asë ka bu më fëmija? Kush më? Pëse e nëllë, se si bu më shumë? Në mërë bëllë të jetë, allë që jetë më shumë. Aj, aj, ty pe, atë ka go na i fëmi, ty, a që ke, a kanë bu shumë fëmija.